Më shlirum prej shkollë, se na qëtu kena nejt, na këtë që ti rrethi, qëtu jenë konë, qëtu shkit ka në kodër. Qëtu ka në shkit, kemi marrë qëtu natën për një 10 herë, më konë, natën. Si valloj, hona, krejt i shishe shkit atje me tenka nalt. Py, a din, dhe unë, ke është, asi se kum pështu 100 herë, kum thonë, a din, kur ai nalt, kur për të rujke, mos u tët. Je marrë qëtu, kum marrë mill, kum marrë sheqer, kum marrë tane, kum marrë. Më kanë gju, qëtu këna pasë rreth bunorit, për tej vënë, para 2-3 vjetë e kum hikë se u konë rreth e bunorit, krejt bllosh do konë, mas qatina kum pështu. E këna hikë tash të saj pak ujë, e hekëm. Veç katastrofë u konë. Të vetmin burim për jetesë e kishin bujqësinë dhe blegtorinë. Mirë po me kalimin e viteve, Fehmi Kastrati nga fshati Buroje Skënderajt kishte emigruar në shtetet e rajonit ku kishte filluar punën ndërtimtari. Ai tregon se si u detyrua të braktis shkollën për të filluar punë. Me mixhallar. Po tani u doj mixha, një është një është në Angli, edhe tani e luftë, u bo luftë edhe kështu. Edhe e ketë me kështu, me bujqësi. Me bujqësi? A keni punu, a ke punu tokën? Po. Prej farë moshe a keni nisë punu tokën? Vallaj, pej 14 vjetë ja kom nisë me punu. Si kom kry klasën e tetë, motën e vetë, të punu. Kom punu në Malzie, kom punu në Presheva, kom punu në Kahmas. Qka? Ndërtim. Me kërë ke shku atje? Atje, me shok, shkeshin që shtë më holla. Bobën e kam, po kërrus është. Po i qështu me bujqësi të na, me lep, me qëfarë. Po, ka pas 5-6 copa lep, qështu. Kësaj të më holla këtë që të lept, po tash të se gjanë një. Këtë të kudra plot lep, po. Tash se gjanë një, në më holla i ki 2-3 copa, krejt. Alla e, me tep, qështu ka pak lushëm, qështu mas kudre farë veni është. Rafsh, lushëm me tep. Lushëm ka pak në për gruna, atëherë u konë gruni dërzhav, se u konë me nëzonë në rreshën e rejtarë, që me bo. Po, bashkallak baba. A i ka do punë, krejt? Po. Kur i ka do, qysh ka ardhë puna, në një mbledh mramja, qysh? Për mu do? A, me do punë, në kësham, ti për të kënena, ti për në kënena, që shtë shkeshën, pa e tero ko ma mirë, po s'kena pas kushte. Që kena pas afër shkollën, po s'ka pas kushte. S'ke pas fletuar libra, U konë vështirë, do? Vështirë u konë, ma vështirë s'ka pas, se s'pëshemi me marrë. Kur i bona tani 16 vjetë, 17 në Malzi më shku, kum punu, tani ka pak që shtu e bëjshë.